Zonja dhe zotrin, përshëndetje, ne do t'jemi së bashku në këtë edicioni informativ të orës 19 këtu në ekranin e ABC News, kundër të tjera do të ndiqni. Një 50 vjeçare është vrarë në Mallakastër nga nipi i bashkëshortit dhe 2 miqtë të tij, të 3 janë arrestuar nga policia. Më 5 janar ata kishin shkuar të grabisnin banesën e Drita Saliaj që jetonte e vetme. Pas rezistencës së saj, ata e kanë vrarë dhe kanë hedhur trupin në rezervuarin e fshatit Gjerbës, ku u gjet nga pulumbarët pas denoncimit të familjarëve. Pronari i një lokali në Rrëshen u vras sot në qendër të qytetit 47 vjeçari Kastriot Reçi u qellua me snajper përpara lokalit të tij. Vëllai i biznesmenit ishte ekzekutuar në maj 2017 në Itali. Vrasjet e 2 vëllezërve dyshohen të jenë pjesë e zinxhirit të hasmërisë mes 2 fisëve pas ekzekutimit të ish-zyrtarit të OSHE-s Samir Jaku në 2016. Avokatët e Harun Çeliki kërkojnë informacion Ministrisë së Brendshme dhe Policisë mbi procedurat e dërgimit të 42 vjeçarit në Turqi. Ata duan të dinë se bëhet fjalë për deportim apo dëbim të mësuesit turk. Një tjetër mbështetës i lëvizjes gyleniste mund t'i dërgohet Turqisë. Miku i Çelik, Selami Shimshek, del të hënën para gjykatës në Tiranë. 3 palestinezë me status azilante në vendin tonë janë ndaluar nga policia në Tiranë me akuzën e vjedhjes. Nga hetimet rezulton se këta shtetas janë autor të 3 vjedhjeve të kryera në rrugën e Durrësit, rrugën e Kavajës dhe në zonën e ish-bllokut. Vjedhjet janë kryer në ditët e para të janarit dhe të 3 janë identifikuar nga pamjet e kamerave të sigurisë. Opozita nuk do të kërkojë ndryshim të sistemit zgjedhor në paketën e saj të propozimeve për reformën zgjedhore. Partia Demokratike dhe aleatë e saj në opozitë kanë gjetur dakordsi që çështja e sistemit zgjedhor të diskutohet në një moment të dytë. Ivi Kaso thotë se opozita do dalë me një draft konsensual për reformën zgjedhore. Në këto ditë të para të janarit, intensiteti i gripit në vend sipas Institutit të Shëndetit Publik paraqet tendencë rritje. Për të përballuar fluksin e pacientëve të vegjël në Tiranë, 3 qendra shëndetësore do të jenë në shërbim 24 orë për urgjencat pediatrike. Mjekët këshillojnë që të mos neglizhohet pasi gripi shfaq komplikacione. Njohim tani më gjërësisht me këto informacione. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Mallakastër. Një grua është grabitur dhe më pas është vrarë nga nipi i bashkëshortit së bashku me 2 shokët e tij. Viktima është identifikuar si Drita Saliaj, 50 vjeç. Të 3 autorët e këtij krimi të rënd, Luiz Saliaj, 17 vjeç, nipi i burrit viktimës, Sindi Shehaj, 17 vjeç dhe Erviz Zotaj, 26 vjeç, janë arrestuar nga policia. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në datën 5 janar në banesën ku ajo jetonte vetme pasi bashkëshortin dhe fëmijët i kishte në emigrim. Autorët kanë tentuar të vjedhin banesën e saj, por kanë hasur në rezistencën e 50 vjeçares. Më pas ata e kanë lidhur dhe e kanë hedhur në rezervuarin e fshatit Gjerbës. Burime për ABC News bëjnë me dije se vdekja e 50 vjeçares ka ardhur nga mbytyja, pasi dyshohet se ajo është hedhur e gjallë në rezervuar. Kanë qenë familjarë të cilët kanë denoncuar në polici për mungesën e 50 vjeçares prej 2 ditësh. Pas kërkimeve të shumta në zonë, trupi i saj u gjet nga pulumbarët e repartisë speciale Renea në rezervuar. Eci mëtej me zhvillimet, pronari i një lokali në Rrëshen, Kastriot Reçi, është ekzekutuar sot në qendër të qytetit. Atentatin ndaj 47 vjeçarit dyshohet se është kryer për hakmarrje. Në vitin 2017, Reçit i është vrarë vëllai në Itali. Dyshohet se vrasjet e 2 vëllezërve janë pjesë e zinxhirit të hasmërisë mes 2 fisëve, pas ekzekutimit të ish-zyrtarit të OSHE-s Samir Jaku në vitin 2016. Si përmarrësi nga Rrësheni, Kastriot Reçi ka mbetur i vdekur si pasojë një atentati me armë zjarri në qendër të qytetit. Mësohet se 47 vjeçari është qelluar pranë lokalit të tij nga 2 persona të cilët janë larguar menjëherë pas vrasjes. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes me qëllim identifikimin dhe kapjen e autorit apo autorëve. Policia dyshon se vrasja është kryer me snajper dhe një armë e tillë është gjetur pas krimit. Burime nga spitali bëjnë me dije se viktima është qelluar me një plumë në zemër. Shërbimet e policisë të Lezhës dhe komisariatit të policisë Mirdit kanë ngritur dhe pika kontrolli për kapjen e autorëve. Policia për çdo informator që do të zbardhë emrin e autorit të krimit vënë në dispozicion shumën 2 milion lekë të rinj. Në Rrëshen kanë mbritur dhe forcat e Reneas dhe ministri i Brendshëm Sander Leshaj. 2 vite më parë, Reçit ishte vrarë i vllai në Itali, ndaj dhe dyshohet se vrasja mund të ketë ndodhur për arsye hakmarrje. Historitë e vrasjeve mes fisëve më me influencë në Rrëshen kanë nisur në shtator të vitit 2016.
Ato kanë ndodhur në Shqipëri, Itali dhe Belgjik. Në vitin 2016, 2 persona të armatosur kanë qelluar për vdekje drejtuesin e linjës të tensionit të lartë për veriun Sajmir Jakun dhe një tjetër person mbeti plagosur. Në Itali, në 28 prill të vitit 2017, është vrarë vllai i kastriotit, Gaspar Eçi, me 4 plumba në Rom në banesën e tij dhe me të ka qenë vetëm vajza e vogël. Nga hetimet në atë kohë nuk arrit të identifikojë asnjë person i dyshuar për atentatin. Hetuesit italian sqaruan se Gaspar Eçi kishte disa precedent penal në të kaluarën për shpërndarje të lëndëve narkotike. Sipas burimeve të ABC News, pas ngjarjes të vitit 2016, kastrioti Eçi nga Afrika nuk ekspozohej shumë nëpër qytet, ndërsa në 6 shtator të vitit 2017 u ekzekutua në komunën Forest të Belgjikës Kreshnik Gjini, nipi i Sajmir Jakut. Ai u qellua me 2 plumba nga persona të maskuar sapo hipi në automjetin e tij. Dyshohet se vrasja e Gaspar Eçit të jetë kryer si akmarrje për vrasjen e Sajmir Jakut, kurse ajo e Kreshnik Gjinit si akmarrje për vrasjen e Gaspar Eçit. Deri më tani për këto ngjarje të rënda, që u shtuan dhe sot me atë të kastriotit, nuk ka autor. Ndërkohë, një grabitje ka ndodhur pak pas orës 18 të mbrëmjes së sotme në zonën e komunës së Parisit në kryeqytet. Një person ende i pa identifikuar ka grabitur degën e një prej institucioneve financiare në vend. Bëhet fjalë për një zyrë që i përket një institucioni financiar për kreditdhënien shumë të vogla në rrugën Merdar Shtylla. Sipas informacionit paraprak të policisë, një person ende i pa identifikuar dhe i pa armatosur ka marrë rreth 50.000 lekë të reja nga kjo zyrë dhe është larguar me vrap. Në ndjekjet e autorit janë vënë shërbimet e policisë Shqiponjat, patrulla e përgjithshme dhe forca e posaçme operacionale e drejtorisë së policisë Tiranë, ndërkohë grupi hetimor po punon për identifikimin dhe kapjen e autorit. Eci më tej me informacionet, avokatët e mësuesit turk Harun Çeliki kërkojnë informacion Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit mbi procedurat e dëbimit të tij nga Shqipëria në drejtim të Turqisë. Shqetësues është fakti se të njëjtin fat mund të ketë edhe një tjetër mbështetës i lëvizjes gyleniste, miki Harun Çelik, i ndaluar në Tiranë. Deportimi i mësuesit turk Harun Çelik nga autoritetet shqiptare ka ngritur një sër dyshimesh për zbatimin e procedurave ligjore. Avokatët e 42 vjeçarit Alban Bregasi dhe Elton Hyseni i kanë dërguar një kërkesë Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit për informacion lidhur me deportimin e Harun Çelik drejt Turqisë më datë 1 janar. Përmes kësaj kërkese, avokatët e Çelik kërkojnë informacion zyrtar nga këto institucione shtetërore nëse bëhet fjalë për deportim apo për dëbim nga autoritetet shqiptare. Avokatët i thanë ABC News se nëse kemi të bëjmë me deportim, atëherë mësuesi 42 vjeçar duhet të ishte dërguar nga Policia e Migracionit në Kosovë, pasi 42 vjeçari kishte ardhur në Tiranë nga ky shtet me destinacion final Kanadan. Ndërsa deri më tani nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Çeliki ishte arrestuar më 8 korrik 2019 në aeroportin e Rinasit, teksa tentonte të largohej me vizë të falsifikuar drejt Kanadas. Pas gjykimit me procedurë të përshpejtuar dhe dënimit me 8 muaj 20 ditë burg, në aplikim të uljes së 1/3 së dënimit, ai kreu dënimin me 5 muaj e gjysmë burg. Për ABC News, avokatët janë shprehur se klienti i tyre nuk ishte as i dënuar dhe as i kërkuar zyrtarisht nga drejtësia turke, por miqtë e tij janë shprehur për ABC News se mësuesi turk kërkoi në vendin e tij që pas grushtit të dështuar të shtetit. Në fakt, dëbimi i 42 vjeçarit ka ngritur një sër dyshimesh për procedurën e ndjekur dhe mos transparencën për këtë çështje. Për fatin e mësuesit turk Harun Çelik mund ta ketë edhe miku i tij, Selami Shimshek. Ai do të përballet me gjykatën e Tiranës më 13 janar, ku do të vendoset fati i tij, nëse çështja do të kalojë për gjykim apo do të kthehet për hetim në prokurori. Ai është ndaluar në Rinas në të njëjtën ditë me Çelik dhe ka pasur vizën kanadeze të falsifikuar, por deri më tani ka qenë në paraburgim dhe për të ka vazhduar hetimi. Prokurori Anila Galangjit, që ka nën hetim çështjen e Shimshek, ka ngritur ndaj tij akuzën e falsifikimit të dokumentave. Gjyqtari i seancës paraprake është Ahmet Metalia, që do të vendos për fatin e Selami Shimshek. Avokatët i thanë ABC News se po bëhen gati për t'i parapritur çdo lloj situate. Disa linja të transportit publik në Tiranë nuk kanë korsi të dedikuara për zbritjen e qytetarëve, duke rrezikuar kështu jetën e tyre. ABC News vëzhgoi disa nga linjat urbane ku më problematike paraqitet ajo e porcelanit. Njëri sens në këtë linjë nuk ka xhep tek stacionet e autobusave.
Një segment i rrugës nga Xhafi Sekeko deri tek Hoxha Tasim nuk ka korsi të dedikuar për sa i përket autobusëve urban. Kujtojmë këtu se rruga Xhafi Sekeko u rikonstruktua totalisht vetëm një muaj më parë, por për zbritjen e qytetarëve nuk ka menduar askush seriozisht nga instancat shtetërore. Një ndër alternativat e shumta për udhëtarët në kryeqytet është transporti publik. Në disa segmente rrugore, udhëtarët që zbresin apo hipin nëpër urbane janë të rrezikuar. Për të monitoruar situatën, ABC News vëzhgoi të gjithë gjatësinë e linjës së Porcelanit, nga qendra deri në destinacionin fundor. Problemet shfaqen sapo fillon rruga Hoxha Tasin. Autobusi bllokohet nga një automjet që ka qëndruar aty për disa çastesh. Janë vetëm 2 korsi lëvizjeje dhe nuk ka xhep të dedikuar për urbanët. Kohët e fundit është shtuar dhe një korsi për biçikletat, duke ngushtuar rrugën ekzistuese. Problemi është se ky ndalojnë midis rrugës dhe shife si do devijoje automjeti mbrapa atij. Dhe shife si do aja pasagjer invalid. Shi si mund të shkojë ai tash dhe të dali këtu përpara dhe unë të dal përpara atje. Pra, zbret nga autobusi, del aty përpara dhe i del përpara. Sipas inxhinierit rrugor Gjergj Noka, qytetarët rrezikohen 50% nga mungesa e kursisë së dedikuar për zbritje nga urbani. Aktualisht nuk është brenda parametrave, brenda standardit, ja, rasti më i mirë është që nuk ka një xhep ky stacion autobusi këtu. Por stacion ta hapi krahun autobusi. Pra e hapë ndalohet autobusi midis rrugës, që pasagjeri që është në autobus mund të dali mbrapa autobusit, mund të dali para autobusit, mund të dali përpara makinës, pra është bërim aksidentesh. 50% i rrezikohet për këmbësorët këto vizime. Edhe në krahun tjetër, ku ka vend të dedikuar për autobusët, qëndrojnë të parkuar automjete. Dhe autobusi tani në këto momente me ndalesën e kësaj makine këtu shisa me vështirësi ndalo. Si mund zgjidhen këto gjëra? To zgjidhen me anë të ekspertëve, që ekspertët të jenë në parametrat e duhura, mos të jenë ekspert partish politike. Vetë qytetarët shprehen të rrezikuar dhe kërkojnë një zgjidhje të situatës. Shumë keq është. Dhe tani që është bërë edhe rruga e re, prap nuk ka mundësi, domethënë, për hapësirë këtu. Nuk është normale, po këto janë kushtet. Çfarë të mund tash? E prish do ti. Që ta bësh me xhep tu se prish, se ngre trotuari kaq. Ngre ti ngushtë. Prandaj tash janë autoritetet atyre para se të veprojnë, bëjnë marrin masa për kace, llogarit të jenë të sakta. Duhet me pa për shembull, a ka s'ka makina që të kalosh se shembull gjen njëonet e kupto vet. Shumë viktima gjatë vitit 2019 u shënuan në radhët e këmbësorëve, të cilët tentonin të kalonin nga njëra anë e rrugës në tjetrën. 3 palestinezë që kishin ardhur si azilant në vendin tonë janë ndaluar nga policia në Tiranë të akuzuar për vjedhje. Nga hetimet ka rezultuar se ata janë autor të 3 vjedhjeve të ndodhura gjatë ditëve të para të muajit janar 2020. Në ditët e para të 2020-s në drejtorinë e policisë u raportuan si të vjedhura disa dyqane në qendër të kryeqytetit. Nga këshyrja e pamjeve filmike rezultuan se autorë ishin 3 shtetas me origjinë palestineze, të cilët qëndrojnë në vendin tonë me statusin e azil kërkuesit. I pari që ra në pranga ishte Yasin Luali, 26 vjeç, ndërsa pak orë më pas u kap edhe Osman Elbasi, 24 vjeç, të dy të lindur në Palestinë e banues në Tiranë. Miku i tyre 18 vjeçar po jetohet në gjendje të lirë nga policia. Vetëm ditën e hënë, 3 persona në nënhetim sipas njoftimit të policisë kanë kryer 3 grabitje. Konkretisht, në një dyqan në rrugën e Durrësit kanë vjedhur rroba të ndryshme. Në rrugën e Kavajës kanë grabitur një farmaci dhe në zonën e ish-bllokut kanë vjedhur një aparat celular dhe një portofol. Operacioni për prangosjen e palestinezëve u krye nga komisariati numër 3, ndërsa po jetohen edhe persona të tjerë të përfshirë në grabitje, të cilat kanë mbetur pa autor. Një zjarr ka përfshirë ambientet e njësisë bashkiake numër 9 pranë bulevardit Zogu i Parë në Tiranë. Mësohet se shkak është bërë një shkëndije elektrike, pasi jo nga punojësit ka harruar ndezur një ngrosje elektrike. Siç duket edhe nga pamjet e siguruara nga ABC News, flakët kanë krijuar panik te punojësit dhe qytetarët që kanë qenë prezent në momentin e rënies së zjarrit. Për vënien e zjarrit në kontroll u dërguan 3 automjete zjarr fikse, si dhe u angazhuan 10 punojës.
Gjykata e Korçës ka liruar nga qelia 2 të arrestuarit për vdekjen e 36 vjeçarit Elvis Josifi në kantierin e ndërtimit. Gjykata ka vendosur masën detyrim paraqitje për përgjegjësin e punimeve Flamur Palla dhe manovratorin Aurel Zyma. Ata u arrestuan 4 ditë më parë pasi u akuzuan se nuk kishin marrë masa për siguri në punë, ndaj dhe 36 vjeçari humbi jetën, ndërsa një tjetër punëtor mbeti i plagosur. Por avokati Esmerat Xhafa ka cilësuar të papranueshme masën detyrim paraqitje, duke deklaruar se nuk ka asnjë provë, por vetëm dyshime të arsyeshme. Elvis Josifi humbi jetën gjatë punës për ndërtimin e një godine, pasi u godit në kokë nga një segment metalik që u shkëput nga presa e betonierës. Ulja e temperaturave ka vështirësuar jetesën për familjet e prekura nga tërmeti 26 nëntorit, të cilët ende jetojnë nëpër çadra. ABC News ishte në familjen Doçi në Fush Mamuras, ku 5 fëmijë jetojnë gjatë ditës në çadër, ndërsa gjatë natës shkojnë në kontenier. Kontenier ky i siguruar nga një shoqat. Ndërkohë gjyshi i tyre u bën apel shtetit që të kthejë syt nga niprit e tij të vegjël, 2 prej cilëve prej 4 vitesh jetojnë pa prindrit. Në këtë shtëpi mbi 50 vjeçare në Fush Mamuras, jetonin deri në 26 nëntor 8 anëtarë të familjes Doçi, 5 prej të cilëve fëmijë. Përpara lëkundjeve të tërmetit, vdekja kishte goditur fort jetën e kryefamiljarit Aslan Doçi, ku veç përgjegjësisë financiare i ushtua edhe një peshë më e madhe. Pas vdek gruaja, martova djalin, mi fali zoti 2 fëmijë. E mora nosën, me thonë vërtetën, shumë të po jo për djalin punë, problemet e veta me nosën, tash gjithë të rritë sot që ka ardhë koha. Djali vetë fliu, nusë e iku, djali vetë fliu, kisha 2 fëmijë të vegjël, milat 2 vjeç, 3 vjeç. Edhe sa li bësha djalit, jetë sa t'ja i, sa të vendim mori. Me djalin e tij të vetëm, Aslani jeton në këtë çadër, ndërkohë që kushtet atmosferike dhe mungesa e energjisë elektrike i ka bërë akoma më të vështira ditët e tyre. Pa drita po, më kemi qenë pa drita gjithë natën, sot në gjithë ditën. Në orën 1 kanë ardhur drita sot, 1:30 dikur kanë ardhur. Edhe s'kemi më çfarë minze. Sobën s'kam ku e maj, ku ta vesh sobën, ndrosë s'kam ku mjevu. Vetëm me pensionin tim dhe me rrogën e djalit i kam majtë fëmijët, edhe do t'i maj, prapë se prapë, se unë jam i detyruar t'i maj, si janë fëmijë, por nima nuk kam pas. Pesha e rritjes së 5 fëmijëve ka rënë e gjitha mbi Irenën, nusen e re të familjes Doçi, e cila është bërë nën, edhe për 2 të vegjëlit e ngelur jetim. Të lahen është e vështirë pasi çdo gjë është shkatru, shumë e vështirë, ndërsa të rinë në çadër dhe në kontinjer. Një organizatë rinore ka bërë të mundur që përmes donacioneve të sigurojë një kontenier për fëmijët, ndërkohë që apeli i Irenës është për një zgjidhje përfundimtare për të vegjëlit. Ajo është diet normal një shtëpi që të kenë fëmijët ku të rinë, ku të hajnë, ku të pinë, ku të lahen, ku çdo gjë të jetë normale për i familja, sidomos për këta fëmijë të vegjël, se ku janë 5 fëmijë që kemi ne. Gjupat e fëmijëve të vegjël qëndrojnë të veshur nga mëngjesi në darkë, ndërkohë që shpresa e më të rriturve është që kur ndërtimi të nisë, ata të kenë një vend në krye të listës. Mirë, rikthehemi sërish ngjarjes së rënd në Mallakastër, ku një grua në fakt u grabit dhe më pas është vrarë nga nipi i bashortit së bashku me 2 shokët e tij. Në këtë momente ne kemi një dëshmi të kunatës në lidhje me këtë ngjarje të rënd. Unë thash miku burri në 1:20. E më ka ardhur 7 mëngjesit, se ka bërë me policin, kishte kërkuar gjithandej me policin. Edhe herë më tha mëngjes që e kanë vrarë. Njoftova djemt që në orën 1 të natës, që hapi telefonat, ku e keni mamin? Pse ka ndodhur kjo gjë që mami nuk po hap telefonin? Drita jetonte vetëm? Jetonte këtu se burri kishte në fund në Ndorit ka ikur në Greqi. Në pesana kemi ardhur dhe neve, po ne nuk e dinim, edhe ku na njoftuan brenda në orën 1:20. Po na ka marrë policia direkt në telefon, edhe burri ka ardhur drejt në fshat me policin, erdhi prapë në Ballësh, pasaja me ka marrë telefon, ka ndodhur gjithçka, e kanë vrarë, edhe bëu gati të vemi larg fshat, se kishin kthyer shtëpinë përmbysja, kishin shkatëruar gjithçka.
Po, kam djalin e kushërit parë të burrit, më qysh nuk e një Luizin. Po, problematik, ai quni nga Qërila, Sildi Sheu, Erdhisi, nuk ka qenë quni keq, po nuk e ditë se ka hyrë në të rrugë kajtë keqe. Prandaj po them, po ky ka qenë çikshu i djallëzuar ky quni. Nuk e dim, do më falësh për të gjë, nuk jam për të gjëra. Mirë, ishte kjo dëshmia e kunatës viktimës 50 vjeçares Drita Saliaj, e cila është grabitur dhe më pas është vrarë dhe është hedhur në rezervuarin e fshatit Gjerbës. Ne në këto momente jemi në një lidhje telefonike me gazetaren Valbona Daci për më tepër informacione. Valbona, të përshëndes. Po, përshëndetje. Besoj ke marrë intervista edhe nga njerëz të tjerë, nëse mund na tregosh më tepër detaje rreth kësaj ngjarje të rëndë. Po, në fakt të afërmit e viktimës kanë qenë të parët që janë treguar tepër të gatshëm për të rrëfyer atë çka dinë në lidhje me ngjarjen, por edhe atë çka dinë në lidhje me autorët, sikurse e dëgjuam pak më herët nga dëshmia e kunatës së viktimës, thekson faktin se 2 nga autorët, pra 2 të rinjt, 17 vjeçarët kanë qenë problematik përveç 25 vjeçarit që është nga një fshat fshin. Rrethanat e ngjarjes të paktën nga të rejat e fundit, nga dëshmitë që kemi marrë nga ata afërmit, sepse ka folur, ne kemi dëshmitë të tjera të cilat do të transmetohen, kanë treguar një ngjarje që duket në fakt ordinere, por nga mënyra se si është realizuar vrasja, për faktin se të 3 persona, të 3 autorët kanë hyrë në banesën e viktimës si mysafir. Pra kanë shkuar aty me rastin e festave të fund vitit, të vitit të ri, dhe viktima i ka pritur, madje u ka bërë dhe kafe, dhe sikurse tregojnë të afërmit në banesën e viktimës, janë gjetur edhe 2 filxhan të kafes, të cilët ajo ja u ka servirur autorëve. Ndërkohë nga ana tjetër, bëhet e ditur nga dëshmitë e të afërmve gjithmonë, sepse duhet të themi policia ende nuk ka treguar detajet e ngjarjes, përveç raportimit zyrtar që ka bërë pak më herët dhe ka konfirmuar atë që ne raportuam në lidhjet të tona të para telefonike, bëhet e ditur se të afërmit e viktimës, pra bashkëshorti dhe djemtë e saj që jetojnë në emigracion në shtetin fqin, kanë kërkuar ta telefonojnë, sikurse edhe kanë telefonuar vazhdimisht, në momentin që viktima nuk është përgjigjur telefonatave, kanë dyshuar dhe kanë telefonuar të afërmit e tjerë, pikërisht zonjën që ne kemi intervistuar dhe bashkëshortin e saj që janë të afërm, është vëllai i bashkëshortit të viktimës, pra dhe nusja e tij, të cilët kanë treguar se si ka ndodhur ose si e kanë marrë vesh që 50 vjeçaria është vrarë. Në momentin që i kanë telefonuar dhe i kanë kërkuar se çfarë po bëhet me 50 vjeçaren e cila nuk i përgjigjet telefonatave, kanë shkuar në banesën e saj dhe kanë gjetur banesën sikurse tregojnë të kthyer përmbysh. Pra një skenë e frikshme, banesa ishte e kontrolluar në çdo cep, pra ishte rrëmujshme, gjendje e rrëmujshme dhe ndërkohë kishin parë dhe shenja gjaku. Menjëherë kanë njoftuar policinë, e cila është përgjigjur menjëherë dhe ka filluar kërkimet në zonë për autorët. Ka shoqëruar policia autorët dhe këta kanë qenë që i kanë rrëfyer se ku e kanë hedhur trupin e viktimës. Pra, skema është e tillë që ajo që ne nuk mundëm të zbardhim në telefonatën e mëhershme, në linjën tonë të mparshme, është se pikërisht autorët e kanë rrëfyer dhe e kanë planuar krimin, që kanë vrasjen ndaj 50 vjeçares, madje kanë treguar dhe se ku e kanë hedhur trupin. Sipas të afërmve që ne kemi intervistuar, rezervuari nga banesa e viktimës ndodhet 8 kilometra larg, pra ata pasi kanë kryer vrasjen, kanë tentuar, gjithsesi nuk ja kanë dalë mban, se kanë lënë gjurmët dhe shenjat e gështrimeve, të cilat policia i ka marrë dhe në bazë të këtyre arriti në identifikimin e autorëve, kanë marrë trupin e viktimës dhe kanë hedhur në rezervuarin e fshatit, në rezervuarin e fshatit Gjerbës në Mallakastër. Kjo është historia të paktën nga ajo që ne kemi mësuar tani, këto janë të rejat e fundit dhe detajet e fundit nga ato që ne mësuam nga të afërmit, sigurisht nga informacionet që ti ke, në fakt 3 autorët e dyshuar të krimit kanë pasur informacione më herët për ndonjë shumë parash kesh të gjendura në shtëpi,
Për t'i vjedhur më pas ato, apo për çfarë shkuan për të grabitur pikërisht këtë banesë të 50 vjeçares? Dyshohet se ka patur informacion për shumë parash të dërguar me rastin e festave nga të afërmit, pra nga bashkëshorti dhe nga djemtë e viktimës, por gjë që nuk vërtetohet për arsye sepse sikur se son të afërmit, parat ose të mirat monetare, viktima nuk i mbante në banesë, pra shumat e mëdha të parave nuk i mbani në banesë, por i mbani në llogari bankare. Megjithatë, ka një informacion që i ka nxitur ose i ka shtyr autorët se ka pasur një dërgesë parash nga të afërmit e saj, nga Greqia, me rastin e festave të fundvitit dhe bëhet fjalë në fakt për një shumë të vogël parash, sepse dihej ose le të themi të gjithë të afërmit e viktimës dinin se parat nuk mbaheshin, pra parat e tyre, shumat e mëdha të parave nuk i mbani në banesë, por i mbani në bank. Kështu që nëse ka qenë motivi pikërisht për parat e dërguara për festat e fundvitit, bëhet fjalë për një vrasje ordinare, siç e thash më parë, për një shumë ose ditja që i ka bërë autorët të kryejnë këtë krim makabër, ka qenë një shumë e vogël parash. Është për të ardhur keq. E qartë, nga intervista që ke marrë me të afërmit dhe banorët e zonës, a bëhet e ditur nëse të rinjt kanë qenë përdorues të lëndëve narkotike? Bëhet e ditur në fakt për nipin e viktimës, që saktësisht është nipi i bashkëshortit të viktimës. Bëhet e ditur se ka qenë një i ri problematik. Nëse ka pasur nëse ka qenë përdorues droge të afërmit, nuk e thonë të gjë, po thonë se kanë pasur një ati i autorit ka pasur probleme me trafikun e lëndëve narkotike, megjithatë kjo mbetet për të konfirmuar sigurisht edhe nga policia. Nga të afërmit mësojmë vetëm këtë faktin se babai i autorit, pra njërit prej autorëve, ka pasur probleme me lëndët narkotike dhe ka pasur dhe një dënim penal për të. E qartë, Valbona, unë të falenderoj shumë për këto informacione që na solle në studion e ABC News. Ishim me gazetaren tonë Valbona Davidi, e cila na raportojnë lidhje me këtë ngjarje të rëndë të ndodhur në Mallakastër, ku 3 të rinj kanë grabitur një grua dhe më pas e kanë vrarë 50 vjeçare Ndrita Salia. I rikujtojmë që të 3 autorët e këtij krimi të rënd janë arrestuar nga policia dhe sipas raportimit gazetares tonë ata e kanë pranuar krimin dhe në fakt kanë qenë familjarët ata të cilët e kanë denoncuar mungesën e 50 vjeçares prej 2 ditësh. Mirë, ne në këtë moment e shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe rikthehemi sërish pas pak.